Përshëndetje, në mësimin e sotëm, si që dhe vini re, do të njihemi me drejtshkrimin e fjalëve të përngjitura. Atëhere, paraprakisht, le të rikujtojmë se që janë fjalët e përngjitura. Kur u morëm me studimin e formave të fjalës, ne pam që fjalët si pas formimit i ndanim në fjalë të parme dhe jo të parme. Dhe një nga fjalët jo të parme ishin pikërisht edhe fjalët e përngjitura. Pra, ishin fjalë jo të parme sepse vinin prej fjalësh të tjera. Dhe, ndërto, ne u ndalëm edhe tek fjalët e përngjitura. E rikujtojmë se që janë fjalët e përngjitura. Në fakt, fjalët e përngjitura janë ato fjalë të cilat janë formuar nga 2 a 3 fjalë të cilat me kalimin e kohës, nga përdorimi i gjatë pranë njëra tjetrës, kanë marrë një formë të vetme të ngulitur dhe janë kthyer në fjalë të përngjitura. Në këtë mënyrë, ne kemi përftuar fjalët e përngjitura. Por, lind pyetja, a i përdorim ne fjalët e përngjitura drejt dhe a i artikulojmë ato si duhet, apo a i shkruajmë ato si duhet? Për të dhënë përgjigje këtyre, ne duhet të njihemi sot me disa rregulla drejtshkrimore që i shoqërojnë këtë grup fjalësh. Paraprakisht, ndalemi tek një tekst dhe nëse vini re, në këtë tekst ne duhet të dallojmë pikërisht fjalët e përngjitura. Duhet kemi parasysh që fjalët e përngjitura janë ato fjalë, siç edhe e përkufizuam më sipër, por që edhe shkruhen njësh, shkruhen si një e vetme. Atëhere, le të dallojmë fjalët e përngjitura tek teksti ynë dhe të shohim nëse ato janë shkruar drejt apo jo. Siç e vini re, fjalët e përngjitura janë shenjuar me ngjyrën e kuqe. Dikur, ne banorët e fshatit gjithçka e bazonim në thashethemet për gjithë secilin. Atëhere, në fjalin e parë keni fjalën e parë të përngjitur dikur, gjithçka, thashethemet dhe gjithë secilin, që siç e vini re, u përkasin klasave të ndryshme të fjalëve. Dhe siç edhe vini re, këto fjalë janë shkruar njësh dhe njëkohësisht ato janë shkruar drejt. Vazhdojmë më tej, sot kohët dukeshin se kanë ndryshuar vetvetiu. Atëherë fjala në këtë rast e nënvizuar e përngjitur është fjala vetvetiu. Më vazhdojmë më tej, kur kush s'mund të flasë pa u menduar, po thuajse asnjëherë. Atëherë fjala e përngjitur ose fjalët e përngjitura në këtë fjali janë pikërisht kur kush, po thuajse dhe asnjëherë. Pra siç e vumë re, i fjalët e përngjitura u përkasin pra klasave të ndryshme të fjalëve. Dhe njëkohësisht, siç e vumë re, ato shkruhen njësh. Dhe tek të gjitha fjalët ne themi që janë respektuar rregullat përkatëse drejtshkrimore. Atëherë për të argumentuar më mirë këtë, le të shohim një nga një se cilat mund të jenë rregullat drejtshkrimore që u bashkangjiten fjalëve të përngjitura. Atëherë së pari, nuk shkruhet ë-ja para teksore ku tek përemrat e pacaktuar, tek ndajfolje, tek lidhëzat të cilat janë të përngjitura, që kanë si pjesë të parë fjalët gjithë dhe kurrë. Pra siç e vini re, ë-ja fundore e të dyjave bie kur ato bëhen pjesë pikërisht e fjalëve të përngjitura. Pra, nuk themi gjithçka, por gjithçka. Jo gjithë kush, por gjithë kush. Jo gjithë se cili, por gjithë se cili. Jo gjithë se kush, por gjithë se kush. Apo jo gjithë monë, por gjithë monë. Jo gjithë një, por gjithë një. Dhe jo gjithë kund, por gjithë kund. Apo jo gjithë sa herë, por gjithë sa herë. Dhe jo gjithë se si, po gjithë se si. Pra vini re që ë-ja fundore e fjalës së parë gjithë ka rënë. Vijojmë me grupin e dytë, kur si fjalë të parë është fjala kurrë, dhe si që vini re, edhe të këto fjalë të përngjitura, ë-ja fundore e fjalës kurrë bie. Atëherë themi jo kurrë farë, po kurrë farë, jo kurrë gjë, po kurrë gjë, apo jo kur kund, po kur kund, dhe jo kur kush, po kur kush. Dhe prej këtej ne themi
që dhe gjitha këto fjalë që ne përmendim, por edhe të tjera, që kanë si pjesë të parë fjalët gjithë apo kurë, e rëzojnë pikërisht në fundore të fjalëve të dhëna, kur ato bëhen pjesë e fjalëve të përngjitura. Vijojmë një rregull tjetër, atëherë shkruhet pa ë ose nuk shkruhet, cila ë-ja fundore, pra zanoria fundore e pjesës së parë të fjalëve të përngjitura. Siç e vini re, nëse do të kishim mundësi të bënim pra një lloj ndarje të fjalëve të përngjitura, atëherë këtë kemi bërë për efekt studimi, sepse fjalët e përngjitura nuk ndahen, ne nuk kemi të drejtë të gjymtyrëzojmë dhe të ndajmë në pjesë përbërëse, sepse ato kanë marrë një formë statike të palëvizshme dhe të ngulitur. Atëherë siç e vini re, tek fjalët e përngjitura me ngjyrën e kuqe, pjesa e parë e tyre përbëhet ose është fjala vetë. Dhe vini re që ë-ja fundore e kësaj fjale bie kur bëhet pjesë e këtyre fjalëve të përngjitura. Pra vet plus vete, pra vet vete, apo vet vetiu dhe jo vet të vetiu, apo vet vetor dhe jo vet të vetor, apo i vet vetishëm dhe jo i vet të vetishëm. Pra edhe në këtë rast, ë-ja fundore e pjesës së parë, që është fjala vetë, bie. Dhe ne përftojmë pikërisht fjalë të përngjitura, të shkruara dhe të artikuluara në këtë mënyrë. Atëherë, një çështje tjetër që lind për të diskutuar pikërisht kur ne merremi me drejtshkrimin e fjalëve të përngjitura dhe me dallimin në fakt të fjalëve të përngjitura, është momenti në fakt kur ne duhet të dallojmë fjalët e përngjitura, të cilat mund të përkasin klasave të ndryshme nga fjalët e veçanta. Dhe në këtë rast ndalemi tek ndajfoljet. Atëherë kemi ndajfoljet atëherë, një herë apo përse edhe ndajfolje të tjera, që siç e vini re i përkasin klasës, fjalëve të përngjitura. Dhe siç e vini re, ato janë shkruar njësh. Por në fakt të njëjtat mund të përdoren edhe si fjalë të veçanta. Edhe për t'i dalluar, nëse kemi të bëjmë me një fjalë të përngjitur apo me fjalë të veçanta, atëherë duhet t'i përdorim në kontekste, duhet t'i përdorim në fjalitë përkatëse. Atëherë në grupin e parë, siç e vini re, janë përdorur si ndajfolje. Kam qenë me ty atëherë, tregon pikërisht kohën. Na ishte një herë një kohë. Vini re, fjala e përngjitur pra, tregon përsëri kohë dhe njëkohësisht ajo i përket fjalëve të përngjitura dhe shkruhet njësh apo përse erdhe në këtë rast, edhe ndajfolja përse është e përngjitur dhe shkruhet njësh. Tani të njëjtat fjalë mundet që të dalin në kontekste të ndryshme si fjalë të ndara nga njëra tjetra. Për shembull, atë herë që e takova me ty, më pyeti për diçka. Dhe siç e vini re, atë dhe herë janë dy fjalë të ndryshme që janë pjesë e grupit emëror të përbëra nga dy fjalët. Ku bërthama është herë dhe atë është përemri dëftor që luan rolin e përcaktorit. Pra themi që këtu është përdorur si fjalë e veçantë. Apo fola me të vetëm një herë. Dhe në këtë rast, një herë, pra ndryshe nga pjesa sipër, ku ajo i përket klasës së ndajfoljeve dhe është përdorur si një fjalë vetme, këtu janë përdorur si fjalë të ndara nga njëra tjetra dhe janë pjesë e një grupi emëror, ku në këtë rast njëra është përthama dhe tjetri është përcaktori. Pra si shkundur e vumre, gjatë përdorimit në kontekste apo në fjali të ndryshme, ne arrim t'i dallojmë më mirë kur fjalët mund t'i përdorim njësh dhe ju përkasin fjalëve të përngjitura, apo mund t'i përdorim si fjalë të cilat mund t'jen të veçanta. Për të dalluar pikërisht këtë që thamë më sipër, ndalemi ndoshta edhe tek lidhëzat, dhe këtu marrim në konsiderat një sër lidhëzash, për shembull lidhën se sa, nga se, nëse e të tjerë. Atëherë në grupin e parë do të shohim që ato dalin si fjalë të përngjitura dhe i përkasin klasës së lidhëzave, pra dhe shkruhen njësh.
erdhën më shumë se sa e kishim parashikuar. Apo më njofto nëse do të vish apo jo. Pra vini re, ato shkruhen dhe artikulohen njësh si një fjalë e vetme. Ndërsa si fjalë të veçanta, mund t'i përdorim në këto kontekste, për shembull, nuk e di se sa vetë erdhën. Vini re, pra, në këtë mënyrë shohim që dy fjalët I përkasin klasave të ndryshme të fjalës dhe njëkohësisht janë shkruar dhe artikuluar ndaras nga njëra tjetra. Apo, shembulli tjetër, nga se vuante ai, vini re, në këtë rast, fjalët janë të shkruar ndaras nga njëra tjetra, pra kemi të bëjmë në këtë rast me një përemër pyetur shoqëruar me parafjalën përkatëse nga, dhe vini re, ndryshon pra edhe mënyra se si shkruhen, mënyra se artikulohen dhe ndryshon dhe klasat të cilës ata I përkasin. Apo e njëjta gjë, nëse e bazon mendimin tënd, edhe në këtë rast kemi të bëjmë me përemrin pyetës shoqëruar me parafjalën përkatëse dhe vini re që fjalët janë të ndara dhe shkruhen ndaras nga njëra tjetra. Pra edhe një herë për t'i dalluar, nëse janë fjalë të përngjitura dhe ju përkasin klasës së lidhjeve, apo janë fjalë të veçanta dhe përkasin klasave të ndryshme, duhet që t'i përdorim në përkontekste apo në fjali të ndryshme. Atëherë kujdes, nuk duhen ngatëruar grupet e fjalëve që në fakt janë dhënë në tabelën tuaj me fjalët e përngjitura. Pra, sepse shpesher ne jemi në dilemë që kur I shkruajmë apo kur I dëgjojmë, nëse kemi të bëjmë me grupe fjalësh apo kemi të bëjmë me fjalë të përngjitura. Dhe këto në fakt janë fjalë të cilët e kanë ruajtur pavarësinë e tyre gramatikore dhe janë vendosur ose janë fjalë të cilat shkruhen të ndara nga njëra tjetra dhe përbëjnë grupet e fjalëve. Atëherë ç'mund të jenë? Së pari mund të jenë emra në emërore, pra pjesë e grupit të fjalëve, shoqëruar me një emër në rrjedhore, por që I mungon parafjala, dhe në këtë rast themi që kemi të bëjmë me grup emëror që përbëhet nga dy fjalë dhe jo me një fjalë që është mund të jetë fjalë e përngjitur. Për shembul, bar, blete, ose për të daluar më mi që kemi emrin e dytë në rasën rjedhore, I vendosim para fjallën për katëse. Për shembul, bar, për I blete, apo lule, blete, lule, dhensh. Vini re, pra ato shkruhen të ndara nga njëra tjetra dhe as me viz në mesë, si që mund ndoshta t'i ngatrojmë edhe me fjallët e përbëra, sepse ka dhe fjallët e përbëra që duan fjallën në mesë, por në këtë rast ato shkruhen ndara sepse u përkasin, thash edhe njerë, klasave në këtë rast të njëjta, por që janë fjallët të ndryshme. Ndaj foljet mund të jenë fjallët të tila, si për shembul, së afërmi, së bashku, së jashtëmi, së pari e të tjerë. Dhe vini re, ato shkruhen, pra e ruajnë, pra distancimin dhe shkruhen të ndara nga njëra tjetra. Mund të jenë shprehje ndaj foljore, në fakt që mundet të formohen, pra në mënyrë të tillë, duke përsëritur të njëjtën fjalë me parafjalën mbi me më midis njëra tjetrës. Për shembull, këmbë mbi këmbë, ditë me ditë, apo dorë më dorë. Këto janë fjalë të veçanta që I përkasin fakt klasës ndaj foljeve, por që I fusim tek shprehjet ndaj foljore. Që mund të jenë tjetër? Kujtes, numurorët themelor të cilët ka në përbërjen e tyre fjalët mijë, milion, apo miliard. Pra të gjithë numërorë që shoqërohen me këto fjalë, është detyrueshme që ato të shkruhen ndarazi. Për shembul, 1.000, 200.000, 2 miliard, 4 milion, apo edhe fjalë të tjera, më falë dhe numërorë të tjerë, që ne mund t'i rendisim si pas t'i loj. Dhe grupi fundit mund t'i jenë shprehje pastirmore të cilat shkruhen të ndara nga njëra tjetra, sepse pjesët përbërse e ruajnë pavarësinë e tyre gramatikore. Shpeshherë ne I hasim këto shprehje, qoftë artikuluara e por edhe të shkruara gabim. Atëhere, disa shembuj mund të jenë mirë se
vjen. Pra vini re kemi të bëjmë me fjalë të veçanta. Udhë të mbarë. Si urdhëron? Ju falemi nderit apo qofshi shëndosh. Pra edhe njëherë ripërsërisim që ekzistojnë pra disa grupe fjalësh të cilat në fakt dalojnë nga fjalët e përbëra apo edhe nga fjalët e përngjitura, e ruajnë pavarësinë e tyre gramatikore dhe shkruhen më vete. Atëherë le të ushtrohemi së bashku me një ushtrim I cili kërkon që të dalloni formën e saktë të fjalëve të dhëna dhe të shpjegoni arsyen sepse. Atëherë fjalët e dhëna janë thash e them apo thash e them, pra fjalë të veçanta apo si një fjalë vetme. Ec e jake apo ec e jake, gjë e gjëz apo gjë e gjëz, far e fis apo far e fis, mirë se ardhje apo mirë se ardhje. Edhe si që vini re, forma e sakt është pikërisht kolona e dytë dhe pse, sepse ne e përshtasim me rregullën përkase drejtshkrimore, sepse këto janë fjalë të cilat për nga formimi janë fjalë të përngjitura dhe rregulla thotë që fjalët e përngjitura shkruhen bashk. Vazhdojmë një grup tjetër, në këtë rast kërkohet që të grupohen fjalët, pra janë dhënë fjalët dhe të grupohen sipas të njëjtit rregull. Atëherë fjalët e dhëna janë barzemre, 11, luleblete, 1000, përmbi, mirdita, kokë më kokë, se jashtë, mindo një, apo dhe kurfarë. Vini re që ne fjalët I kemi grupuar në dy grupe. Të parat, I kemi emërtuar fjalë të përngjitura dhe si që vini re ato shkruhen bashk. Dhe të dytat I kemi emërtuar grupe fjalësh që si që vini re ato shkruhen të veçanta nga njëra tjetra apo të ndara nga njëra tjetra. Pra tek fjalët e përngjitura kemi futur 11, përmbi, mirdita, ndonjë apo dhe kurfarë. Dhe tek fjalët e veçanta, apo tek grupet e fjalëve kemi futur barzemre, luleblete, 1000, kokë më kokë, apo edhe së jashtëmi. Dhe ku e bazojmë ne këtë lloj ndarje, pikërisht tek rregullat të cilat thonë që fjalët e përngjitura shkruhen bashk, ndërsa grupet e fjalëve normalisht edhe nga vetë emërtesa shkruhen më vete. Në këtë mënyrë, I erdhi fundi mësimit edhe për ditën e sotme. Ju faleminderit për vëmendjen, bashkë miropafshim.